Glauko Njohca e ka krijuar një përshtypje për këtë legjislator të kuvendit që është veç në gjysmë të mandatit. Atë e shprehu publikisht të mërkurën kur e shtyu seancën për 2 orë gjysmë pasi lëvizja vetëvendosjes si partia më e madhe parlamentare për shkak të mungesave nuk arriti ta bëj kurumin për t'i kaluar pikat e rendit të ditës, derisa opozita nuk po merrte pjesë në votim. Unë nuk po mendoj që kjo legjislaturë meriton me vazhdu. Kjo shtyrje e irritoi opozitën. Jemi në një situatë kaotike që ka kriju kjo majorancë dhe kjo qeveri. Por pauza nuk pati sukses. Pavarësisht diskutimeve mes kryekuvendarit dhe shefave të grupeve parlamentare, nuk u bën numrat për të vazhduar votimet. Kësisoj Konjufse shtyu seancën për një ditë tjetër. Me kritikën e tij paraprake po pajtohet Blerta Deliu e PDK-s. Përderisa ky kuvend është jo funksional, nuk ka kuptim që të vazhdohet në këtë formë, sepse kjo është zvaritje dhe humbje kohe. Opozitarët thonë se subjekti shumicë duhet ta çojë përpara agjendën legjislative, prandaj heqin dorë nga përgjegjësia për dështim të seancave. Opozita ishte në seancë, deputetët tonë ishin në seancë, nuk kemi na përgjegjësi me votu ligje kësaj qeverie. Për shkak që të njëjta dështoi edhe seanca e të mërkurës së kaluar. Kjo ditë e javës zakonisht shërben për t'i trajtuar pikat që kanë mbetur të papërfunduara.